Luti, deri tani, për hir të të vërtetës, ti ke shumë të drejt, versioni i kolaboruar me shumë kujdes, i parë nga gjitha këndvështrimet, duke folur të gjithë njerëzit, nuk duket që të ke dalë, përveç kësaj, akoma media nuk ka një informacion të sakt nëse ka aty brënda në qarqet e policisë së shtetit, në një dëshirë për të bërë një analist të thellë, për të, jo për një katarsis do të kështë qenë shumë, po për një mea culpa të paktën këtë rast. Ti mendon që aty nuk ka një fuqi analitike që mund të shkoj për tej gjëndjes emocionale të shefave lartë në qeveri, si me dhe në policia është e paft, të bëj edhe një analiz kaq të vogël, kaq të shkëputur, kaq të detajuar, por të domosdoshme? Do me thënë, problemet i kemi të shumta dhe ne kemi vetëm majën e icebergut që po shohim. Në thelb është çështje kulture dhe mendësie. Do të thënë kultura dhe mendësia që policia quan veten shtet, e barazon veten me ligjin dhe kur shef dhe përpjeket që ja del, ja hedh, pa ndodhur asgjë, vjen. Në momentin që do të ketë një të themi qoftë nga vet policia, po qoftë nga prokuroria që do të ishte shumë proaktive. Do të thënë un prap kam një pyetje, do të thënë pse personat që kanë gënyer dhe kanë inskenuar rastin e Klodian Rashës nuk janë ndëshkuar? Do të thënë moralisht, administrativisht, pse edhe penalisht? Do të thënë çfarë ndodhi? Do të thënë u gënyen publik. Si është e mundur që drejtori i përgjithshëm i policisë, ish drejtori i përgjithshëm i policisë, të gënjejë në një ngjarje sensitive, po atë po e themi që ai ishte çështje zgjedhësh, kaca interesa. Dhe të kaloj kjo gjë pas një si themi asgjë, do të gënjeu dhe nuk kemi duke si një lloj fataliteti, është si shiu që na bën.